Konstatoj se në salë jemi 80. Një tjetër përpjekje u mbyll pa rezultat. Një tjetër skenë e njohur, fjalime, thirrje për bashkëpunim dhe në fund asnjë quorum, asnjë vendim, asnjë marrëveshje për dalje nga kjo situatë. Kryesuesi i seancës Avni Dehari sërish kërkoi emra për komisionin zgjedhor, por përgjigjja ishte heshtje. Për formimin e komisionit. Vetëm 47 votuan pro. Nuk pati as kundërshtime, as abstenime. Vetëm një dështim tjetër, i 31 me radhë. Por jashtë ndërtesës së Kuvendit të Kosovës pati reagime të shumta. Emri i vetëm deri tani për kryeparlamentar, deputetja e vetëvendosjes Albulina Haxhiu, tha se zgjidhja nuk është vetëm në duart e partisë së saj. Lëvizja e vetëvendosjes ka qenë e hapur që të jetë LDK-ja partnere në koalicionin e ardhshëm me qeverinë Kurti 3, por kjo është refuzuar. Nuk e kuptoj qasjen e LDK-s dhe insistimin që me domosdo ta ketë PDK-n në partneritet. Nga ana tjetër, lideri i PDK-s Memli Krasniqi ofroi një verzion të thjeshtësuar të zgjidhjes. Sipas tij, 19 vota të LDK-s do të ishin të mjaftueshme për ta krijuar shumicën. Matematika është shumë e thjeshtë. Unë e kam thonë për e përsëris, vetëm 19 votat LDK-s, unë i bëj këtij tjerat bëhemi 61. Matematikën e dini edhe ju, edhe unë, edhe secili. Këtu ka deputet Kosovës pa listën sërbska që partitë e opozitës e bojnë 61. LDK-ja ndërkohë mbetet në pritje të një konsensusi më të gjerë. Deputeti Armend Zemaj u shpreh se plani 15 pikësh ende nuk ka marrë përgjigje zyrtare nga partitë e tjera. Nuk shihet që dikush tjetër edhe si i dytë mund të ketë një shumicë të konsoliduar e cila do të mundësonte krijimin e kuvendit të qeverisë. Ndërsa AK përmes deputetit Daud Haradinaj vlerësoi iniciativat për zhbllokim, por shtoi se pa reflektim të partisë në pushtet nuk mund të ketë zgjidhje. Nëse nuk i kanë numrat, unë nuk e di se cila do të jetë ajo zgjidhje, po gjithmonë do të me vlerësu tendencën për me zhblloku situatën çfarë kemi. E lideri i nismës Fatmir Limaj tha se askush nuk i ka votat e partisë së tij pa një marrëveshje politike të qartë. Përmes marrëveshjes politike ndërtohen edhe numrat edhe shumica parlamentarisë. Më 15 qershor, kuvendi do të mblidhet sërish për të 32-ën herë, në përpjekje të konstituimit të plotë të legjislaturës së nëntë.